Nga dita hënë ka filluar vaksinimin e gripit sezonal, kryevaksinatori Arben Xhabia bëri me dijes në Shkodër kanë ardhur rreth 4000 doza. Nga dita hënë kena fillu vaksinimin e gripit sezonal si çdo vit. Domethënë në drejtorinë tonë, në rrethin tonë kanë ardhur rreth 14000 doza vaksinë, të llogarita për kategori të ndryshme siç janë personeli shëndetësor, smur kronik, punojësit e institucioneve të kujdesit afatgjatë, që përfshihen këto azilet e pleqve, për mësuesat, për edukatorët, për ushtarakët, për punojësit e policisë dhe për gjithë personat që mund të kenë dëshirë të aplikojnë vaksinën e gripit në për qendra shëndetësore të lagjet e tyre. Xhabia thekson se kategoria më interesuar për të marrë vaksinën janë personat mbi 60 vjeç dhe të sëmurët kronik. Në 3 ditë e para janë rreth 1200 personë që kanë aplikuar këtë vaksinë. Moshat janë mbi 60 vjeç dhe të sëmurët kronik. Ato janë zakonisht të çdo vitshëm që paraqiten për të aplikuar vaksinën e gripit. Deri në këto momente që flasim janë rreth 1200 persona të cilët kanë aplikuar vaksinën e gripit. Sipas të dhënave edhe të vitit kaluar, parashikohet të aplikohen rreth 10.000 doza në Shkodër.